Obligimi ndërkombëtar, marrveshja ndërkombëtare, jo, apo secioni marrveshje ndërkombëtare. Unë po tham kështu që na e kemi në asociacion zoti Ibrahim drejtar atë. Tani. Po tash e po më di çora ti kur. Matoshi, Matoshi. Urdhro. Basho. Unë kam një problem që deboti vetëm në Kosovë që është ndodhë është asociacioni, e unë përthem janë 33 marveshje, e Alin Matushi, kur thamë janë pa gjetër, për shumë ma transition, kjo jep zërë e bërtet për asociacionin. E vëqë të mu qëtësu, zëti Matushi... Që kjo manipulim me ndjenja të populli, po bëmë se nuk dvetë ty kërkush a me të ndjenja mu ma, unë e kom qenë pengi i luftën së bi, jëti. Po kujna pe i ka zonë, bedi mal? Qësh unë me Serbin, ti me Shqipnin, apo? A po ndonjë çdo më thon. Pse po të pengon kur po po thamun se të paxhetë kanë. Ne po pa ne kum qen njëoni pe çdukun vet luftë. Tani. E po çka je ka vlet? Çka pje zor për asociacion? Çka je ka vlet? Nuk pe japi zor, po nuk pe jap zor mos batu ligjet e shtetit tim. Cili ligj? Sepse nuk jetojmë me një shtet i cili ik ma ik ma veshën ndërkombëtare, i cili është mom. Është antikushtetues, smujna me kusht. Se vërtet. Nuk e zan kushtetut ajo. Nuk jo në frymën e asociacion një etnik. Smujna me maru bllokë. Domthonë nuk i përjashton pakicat. S'është vërtet. Pakicat i kanë të gjitha drejtat, unë jam i lumtur edhe me punu që mi post të gjitha drejtat e barabarta. Nuk Po ata po vinë Prishtinë me autobus, apo ditë peshojnë Prishtinë. Po jo mare veç pak. Unë mendoj që deboti është shumë më e bindin në Shqipërinë në Prishtinë fëmijët e saj. Shumë e rëndësishme në Kosovë. Unë mendoj shumë e rëndësishme e bot që edhe ti edhe unë që të zhurmë, ndoshta për shqiptorët e Luginës që i fshin për regjistrave civile. Jo mbul e përgjesh, po ta i kanë godet e veta zgjedhura. Pse Vučići ka përgjesh për shqiptorën as kokshmi për shqiptorën Luginë? Po ashtu se ti ke dorë me jurisdikcionin servis. Po ne, po domethënë mos më kujdes për ta mana. Çka do na kena dorë me jurisdikcionin të Vučićit? Ma çka e ka flet? Pse kena shkruar pas poni marrveshje? Ti e ke marrveshje? Ti e ke Dhe të njësën, që ploni atisorit ka thonë, du të mu kryo asociacioni, po s'ka thonë, mu morvash me Serbin ti për atë punë. Pse kanë shku me fol me Vučićin? Po ti, një alë që me demohat obligim, se shiko. Po jo, pse do të mu morvash me Serbin, të kryt asociacionit. A ki duje me ngu? Po jo, është për dveti, ploni atisorit, a e lyp me fol me Serbin. Hajde, po ta thonë pse, sepse, imaj. Ploni atisorit gjema ku thot, që na du të mu morvash me Serbin, për me bo asociacion për Sërmrena. Pako e atisorit, Dimal, është bo me porësit këllë sigurim, të jetin. Dhe atisorit me ekipin e vete ka morë obligim me bo një pako me paketu pavarësin komptare të Kosovës. Edhe o okay. E si, jo, jo, su kuj. Ka talbe, po su gut, se ka shumë të i të kujhjët. Vish për gjithë një pyke. Dhe delegacioni, po dhe, delegacioni Kosovës e ka morë këtë obligim. Këmbim për pavarësin komptare me dhonë asuacionit. Për kasisht të drejta shtes, delegume, quni që është do një sërve të Kosovës. Privilegje sërve të Kosovës. Ne, me automatizum, ligji që ratifikohet kuvend, bëhet pjesë e sistemit tonë të mbërshëm. Ku ka shku që do më morë vesh me Serbin? Ploni atisorit. Për arsye se ti ke ne... Ata shkru në ikon. Po jo be... Jo bro, po jo më pritë... Se sot është hesh me shku me shkru ma veshje me Serbin. Po ti ke do që shput, secesioni ka ndohet për Republikë Serbin. A ka thonë atisori në ikon që du të me shku me Serbin, me o morë vesh një marrëshje ndërkomtore, për mi adhon drejta Serbe, apo ka thonë mi adhon drejta... Po, drejta të veçanta... Po, se po, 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 ajo çfarë di, ajo çfarë di, Matoshi vetëm pak. Pse jeni marrë vesh me Vučićin, bro? Matoshi edhe Basha thotë. Pse jeni marrë vesh me Vučićin? Mos ta krijo. Pse jeni marrë vesh me to? Ka shti bota, Amerika. Zoti Matoshi, ose Amerika. Nuk shtiko këtu. Zoti Matoshi edhe Zoti Basha, lutem ta kolonizojmë që mos ta mos krijojmë bërtitma. Edhe edhe që mos që shikuhet si më pas. Ata lexojnë atisorin çka thot. Po mos kthehemi në bisedimin e tyre, po mos kemi nevojë. Urdhro, bazuar në parimet e Kortës Evropiane. Ajo shihet edhe nga Basha, edhe nga ajo diskutimi i sotëm i brendshëm, për cilën kemi informacion edhe i shpalosëm, edhe nga qendrimet e zotit Kurti, është nuk ka një gatishmëri për të vijuar më tutje me themelimin e statutit për asociacionin, pavarësisht një insistimi, vetëm pak. Pavarësisht një insistimi ndërkombëtar. Madje Basha tani e ngritë thot, pse po flasim për asociacionin kur mund të flasim për 32 marrëveshje tjera. Në ndërkohë, nga ambasada amerikane, sot është diskutuar për asociacion. Gjermanët, këtë planin që e publikuan që e ka Matoshi në dorë, e nxorën nëpërmjet Friedrich Ebert. Si ishin në pozicionin e vetëvendosjes dhe të Bashës? Kjo është shumë rëndësishme e përmend që nuk janë vetëm amerikanët që luajnë zbatimin e asociacionit, por edhe dy mekanizma të tjerë, që është BE, Bashkë Franca.